Mirë mbrëma. Përsa i përket seancës sot me plenare, ishte një seancë e shkurtër, rreth 20 minuta zgjati kjo seancë parlamentare e cila ishte dedikuar problematikave që deputetët kishin hasur gjatë javës e kaluar e cilësuar si javë e gjelbër, ku deputetët kanë pasur kontakte me elektoratin. Më duhet ta nis me një përshkrim të shkurtër. Seanca plenare në oborin e parlamentit, në hyrje të kuvendit, Garda e Republikës kishte vendosur barierat metalike për të evituar çdo eventualitet, çdo mundësi të përplasjes mes deputetëve opozitar dhe Gardës së Republikës. Më thotë se të themi ato deputet opozitar të përjashtuar për të hyrë, pra për të hyrë në sallën e parlamentit, por një gjë e tillë nuk ndodhi. Deputetët e Partisë Demokratike që hyn në sallën e kuvendit dhe u bën pjesë e saj, ishin vetëm ata deputet të cilët nuk kishin masë përjashtimore nga sekretariati i etikës. Edhe pse nuk kishin masë përjashtimore, deputetët hyrë përsëri, një grup deputetësh të Partisë Demokratike bllokuan foltorin e kuvendit dhe me këtë aksion opozitar mos bindje civile të cilësuar prej tyre për të mos lejuar zhvillimin normal të seancës plenare. Në këtë seancë plenare ishin të regjistruar për të marrë fjalën 7 deputet, por vetëm 4 deputet të Partisë Socialiste morën fjalën gjatë kësaj seance të shkurtër parlamentare. Pjesë e seancës në sallën e seancës parlamentare hyri edhe deputetja Monika Kryemadhi, e cila u pa duke lexuar pikërisht statusin që ish bashkësorti i saj, ish presidenti i Republikës Ilir Meta, sa po kishte postuar në rrjetet sociale. E në këtë postim, ish presidenti i Republikës Ilir Meta i vishte përgjegjësin ish bashkëshortes tij zonjës Kryemadhi për sa i përket akuzave të ngritura nga SPAK-u në adresë të tij për mos deklarim të shpenzimeve për disa ndërhyrje kirurgjikale të cilët shumë të cilave shkonte në 15.000 euro. Sipas Ilir Metës, ishte Monika Kryemadhi kishte dhënë garanci të pavërteta që të gjitha pagesat ishin kryer sipas ligjit. Ergjys Monika Kryemadhi u pyet nga gazetarët edhe për deklaratat e Lefter Kokës në gjyqin për inceneratorët se në telefonin e saj kishte emrin e peshkut të matë. Çfarë përgjigje kishte për këtë zonja Kryemadhi? Monika Kryemadhi dha një emër konkret, emër dhe mbiemër se cili ishte ky peshk i madh kur u pyet nga gazetarët. Dhe për Monika Kryemadhin, peshku i madh është kryeministri i vendit Edi Rama. Një përgjigje e shkurtër por konkrete kjo nga ana e deputetes Monika Kryemadhi. Sipas saj, e përsëris, peshku i madh është Edi Rama. Mirë, Gjys, falenderoj për raportimin dhe për të gjithë informacionet që përcolle. Faleminderit ju.